O zëmër, po mendoja, po si ku të ftojmë dhe mami dhe babi si vjetë për vitrinë? Oho, prap moj! Si prap, kemi 5 vjetë që se kemi bërë bashkë. Edhe ata plejsh janë, knaqen. Si thua? Se fillon ajo. Gëzuar ti një mirë, t'keq mirë ata tut, edhe më betë shumë qefi që gjeta mirë, gjeta shëndosh. Gëzuar. U e bravo. Ky shi ligu. Kurve muti. Jo. Dale, për dale, minut. Mëngjes. Ja, dorla. Pak shpejt. Mëngjes. Mëngjes. Mirë. Do po n'kam dëshirë të festoj vitneri me gocën, me dhëndrin. Qepe moja të goj, moj, mëllë moja të gamare se ta hapa një të djeva. E, oba, mos filoni prap tani. U prish kondicioneri, o zemë. Qa thua? Jerdi mandata! Jerdi mandata apo losti aty? Se ka fajn, mami, ishte për t'u prishur, do t'a zgjidhim. T'a zgjidhim? Kur mund të vini? Që njëse pra ditën që se jeni në shtëpi? Në shtëpi, në shtëpi jemi! Këmorët me bjenënës? A të morëm. Oho, sa i mirësh! Oho, sa i joni as frynë. Ko që ardhëm korend? Korend? Qa dom? O zemër, a i marim dhe një mami dhe babit për festa, se nuk i gjej më ka ishtë mira. O zemër, se unë befare, këthe për gjigje. Ka është vështire paske. Të vinë apo jo? Më le të vinë. Okej. Okej.